Edhe pse i mësuar me medalje thuese në të gjitha aktivitetet ku ka marrë pjesë, Erkan Çerima i shpreh të njëjtat emocione të provuara edhe këtë herë, për rezultatin arritur në kampionatin evropian të zhvilluar në Kroaci. Vetë pesha e përfaqësimit në një kampionat evropian, edhe aq më tepër për pretenduar për të ngritur flamurin evropian, është një peshë shumë e madhe psikologjike dhe ishte një punë shumë e madhe që kam bërë për ta arritur këtë qëllim. Për herë të dytë në këtë evropian Çerima i ka patur në të njëjtën peshë, ato të 77 kg-ve, edhe peshkricin tjetër shqiptar Daniel Godelli, fitues i medaljes së ardhur në stilin e shkëputjes në këtë evropian. Prania e tij në të njëjtën peshë është një motivim edhe sfidë ekstra për Çerimin, që thekson fitimin e duelit për të dytën herë mes tyre. Godelli është një sportist niveli të lartë dhe normalisht për mua është mirë që është në peshë, sepse është stimul që të bëj stërvitje më shumë. Gara tregoi kush është më i mirë, si në Izrael. Në Izrael ishte rregull me peshë të upor, këtu ishte me kile. U dhe një kile më shumë, një kile më shumë i futme për me marrë vendin më të lartë se kundërshtari jam Godelli dhe këtë e tregu me në gara. Aty është gara është e hapur, kush është më i mirë i fiton.